Shtetet e Bashkuara janë në gjendje të lartë gatishmërie dhe po përgatiten për një sulm të mundshëm nga Irani ndaj interesave izraelite apo amerikane në rajon, si përgjigje ndaj sulmit ajror të Izraelit në ambasadën iraniane në Siri, deklaroi një zyrtar amerikan. Jemi padyshim në një gjendje të lartë vigjilence, tha zyrtari amerikan, duke konfirmuar një njoftim të bërë fillimisht në kanalin televiziv CNN se sulmi mund të ndodhë gjatë javës që vjen. Raporton zëri Amerikës. Mendohet se ishin avionet izraelit që sulmuan ambasadën iraniane në Damask të hënën, duke shënuar kështu një përshkallëzim të rëndësishëm të konfliktit. Presidenti amerikan Joe Biden e diskutoi këtë çështje gjatë një telefonate të njëjtën me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu. Ekipet tona mbajnë kontakte të rregullta dhe të vazhdueshme që nga ai moment Shtetet e Bashkuara mbështesin plotësisht mbrojtjen e Izraelit nga rreziqet nga Irani, tha një zyrtar i lartë i administratës së presidentit Biden. Ndërkaq, komandanti i gardës revolucionare të Iranit paralajmëroi të premten se burrat tan guzimtar do të ndëshkojnë regjimin zionist, duke përshkallëzuar kështu kërcënimet ndaj Izraelit pas sulmit ajror që vrau më herët këtë javë 7 zyrtar të lartë të gardës, ndërta edhe 2 general iranian.